Ne po vazhdojmë te programin e mëngjesit, ju kam përmendur edhe në fillim të këtij emisioni se sot do të fillojnë punimet e konferencës së tretë ndërkombëtare në lingvistik, gjuhëletërsi dhe didaktik organizuar nga Kolegji AAB. Për rrjedhën e kësaj konference në studio për diskutuar kam ftuar zonjën Venera Alluni, dekani i Fakultetit të Gjuhës Angleze në AAB dhe zotrin Hysen Kasumi, dekani i Fakultetit të Shkencave Sociale në AAB. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në studion tonë. Për tretën herë me radhë po bëhet kjo konferencë ndërkombëtare e lingvistikës, edhe neve kemi rastin të prezantohemi sot me punimet e kësaj konference, cila është rëndësia e kësaj? Rëndësia e konferencës është pothuajse gjithmonë e njëjtë, ka për qëllim që të afroj në një vend takim të gjithë studiusit që merren me një fushë të caktuar, me një fushë specifike. Dhe kësaj radhe, me qenë se është konferenca e tretë ndërkombëtare, përsëri kemi 3 fusha kryesore për cilat do të mblidhemi. Kemi të bëjmë me lingvistikën, respektivisht me gjuhësinë, me letërsinë dhe me metodologjinë. Konferenca është organizuar me 2 fakultete të Kolegjit AAB, me Fakultetin e Gjuhës Angleze dhe me Fakultetin e Shkencave Sociale. Qëllimi i konferencës ka të bëjë që të gjithë të ftuarit, të cilët vinë me punimet e tyre shkencore, të paraqesin hulumtimet e tyre dhe atë që ata faktikisht kanë arritur ta grumbullojnë, ta sistemojnë, ta analizojnë dhe ta japin një vlerësim, respektivisht një përfundim të temave të ndryshme me të cilat ata merren. Prandaj kemi ftuar dikun rreth 84 pjesëmarrës aktiv, të quajmë, të cilët do të prezantojnë punimet atyre. Janë si nga rajoni dhe më gjerë, por janë kuptohet edhe përfaqësues dhe mësimdhënës të cilët i takojnë edhe Kosovës dhe universiteteve të ndryshme dhe kolegjeve të ndryshme edhe në Kosovë. Pa harruar të përmendi që pjesëmarrës do t'jenë edhe mësimdhënësit e Kolegjit AAB. Okej. Më intereson të di për zgjedhja e këtyre bransheve, këtyre fushave të cilat si vjet është futur për diskutuar apo për të prezantuar punimet pjesëmarrësit. Si bëhet kjo përzgjedhja nga viti në vet, domethënë, juve çka ju jap ti përzgjedhni këto fusha për diskutuar? Përzgjedhja bëhet në bazë të 3 fushave, ashtu si sta dekania. Janë 3 fusha të caktuara dhe në bazë të fushave, pastaj caktohen edhe topics, temat e caktuara. Janë disa tema nga Fakulteti i Gjuhës Angleze dhe janë disa të tjera nga Fakulteti i Shkencave Sociale. Dhe në bazë të temave pastaj pjesëmarrësit zgjedhin një temë të caktuar, jo detyrimisht ashtu siç ne mund të jetë e ngjashme, po jo detyrimisht të jetë ashtu siç ne kërkojmë, dhe pastaj është komiteti shkencor ai që i shikon abstraktet, që shikon punimet, nëse i plotësojnë kriteret ose jo. Fatkeqësisht jo të gjithë kanë arritur që të jenë pjesë e kësaj konference. Dekania përmendi janë më tepër se 80 persona që do marrin pjesë, po ka edhe raste që janë refuzuar. Okej, temat të cilat e keni vu theksin apo që do prezantohen për këtë fusha përkatëse, cilat mund të jenë, mund na elaboroni pak sa ndonjëra nga ato nëse Tani për shembull për shkencë sociale është early childhood education, për shembull është shkollimi i fëmijërisë së hershme, sepse ne e kemi edhe programin e shkencës sociale që është 0 deri në 6 vjet. Ose kurrikula e moshave të fëmijëve, ka pastaj sfidat e edukimit. Ju të gjithë e dini që ne kemi sfida të mëdha në arsim dhe metodologji, domethënë është çështja mësimdhënies, mësimzënies, lingvistik, krahasimet mes gjuhëve, sidomos mes gjuhës shqipe dhe gjuhës angleze. Kemi letërsi pastaj dhe temat të ngjashme të tilla. Këto konsiderohen janë top temat të cilat duheshin të diskutonin edhe në formate më të gjera, sidomos kjo pjesa e parë, çështjes së edukimit dhe arsimit për fëmijërinë e hershme. Po nga gjuha angleze? Gjuha angleze kryesisht është ndarë në 2 fusha kësaj radhe, të them 2 fusha të mëdha, në lingvistikën dhe në letërsinë. Dhe tash brenda lingvistikës preken tema të ndryshme që lidhen me gjuhësinë, respektivisht me lingvistikën, dhe aty mund të futen edhe studimet që lidhen edhe me përkthimin. Pra jo vetëm çështje gjuhësore direkte, gramatika e ndarë pastaj në përdegat e veta, por edhe me përkthimin. Pastaj është fusha e letërsisë.
Dhe ajo që dominon më së shumti në temat e letërsisë ka të bëjë kryesisht me një letërsi krahasimtare. Do të thonë, autorët bëjnë përpjekje që të krahasojnë qoftë autorë të ndryshëm me autorët tonë, ose themi vepra të ndryshme botërore me veprat tona, si temë të themi pak më specifike. Megjithatë ka edhe tema të tjera të cilat faktikisht ata i kanë zgjedhë vetë, dhe kuptohet, si shtatë dekani shkencave sociale, është komisioni i cili i vlerëson, i lexon abstraktet, i lexon punimet dhe vlerëson cilat punime meritojnë të jenë, ti quajmë meritojnë, sepse ato të gjitha kuptohet meritojnë, sepse është një punë të cilën e bëjnë të gjithë studiuesit, megjithatë varësisht prej fushës e cila caktohet, respektivisht temave të cilat ndahen për një konferencë specifike, atëherë edhe caktohet se cilat prej temave mund të jenë të përshtatshme për konferencën në fjalë. Kësaj komisioni ka pasur një punë mjaft të rëndë, themi, sepse në momentin që shpallen konferencat, atëherë ta quaj vërshojnë me tema të ndryshme, studiues të ndryshëm, të cilët duan të prezantojnë atë që e kanë punuar. Dhe normalisht që është e domosdoshme që të bëhet një analizë pak më e thukt e asaj se çfarë do të prezantohet gjatë punimeve. Kërkoj falje. Unë thjesht dëshiroj të shtoj pak më tepër sa i përket kritereve, sepse normal ato që tham pak më përpara janë çështje që detyrimisht duhet i kemi për të pasur një cilësi më të mirë. Brenda abstraktit detyrimisht duhet ketë kritere, dhe kriteret të cilat ne i kemi janë që detyrimisht duhet ketë një fjali ose dy fjali sa i përket metodologjisë ose hulumtimit të punimit që të vi më vonë. Pastaj një pyetje kërkimore që detyrimisht duhet të di fushën, mos jetë një pyetje që mund të jetë shumë e gjerë, që të mos mund të japin përgjigje, ose një pyetje kërkimore për shembull që është shumë e ngushtë, fatikisht që duhet dihet përgjigja me njëherë. Domethënë, janë aspekte të tilla që ose thjesht çfarë ti pretendon nga ai punim që të jetë një përfundim e gjëra të tilla. Sa i përket pastaj punimeve që ne i marrim, po ashtu aty fatikisht pastaj janë kritere të tjera që përveç kritereve që sa i përket punës metodologjike janë pastaj çështja e acetimit, janë çështja e empirike, referencat, do të shikojmë organizimin e punimit, nëse ka një hyrje, një përfundim të mirë, domethënë koherenca e punimit të gjëra të tilla. Ka të të 84 përse pjesëmarrës do të ketë kogja punë dhe kur ka shumë prezantime me siguri se do të duaj të koleksionohen edhe pse vlerësohet si shtatë dhe ju se cila punë që studiuesit do të prezantojnë në këtë konferencë. Mirë, po më intereson të di nga këto tema interesante do të publikohen diku, si keni ju metodet? E para që duhet të themi është e përmendet që ka mbi 80 punime, sepse aq është edhe numri i punimeve të prezantuara tek ne. Kjo ka bërë që, me që konferencën e kemi një ditore, ka bërë që konferencën të ndajmë në 6 sesione. Faktikisht për secilën fushë i kemi nga 2 sesione të veçanta, për shkak të numrit të pjesëmarrësve. Dhe jemi më së sigurt se të gjithë ata të cilët kanë dërguar punimet e tyre edhe do të jenë të pranishëm. Zakonisht kur mbahen konferencat, gjithmonë ekziston një lloj pikpyetje se a do të jenë të pranishëm të gjithë. Megjithatë, në bazë të seriozitetit të kontakteve që i kemi pas me përfaqësuesit e universiteteve, kolegjeve të tjera, kemi parë që ata dhe do të jenë të pranishëm. Do të theksuar këtu që konferenca jonë është bërë në partneritet me Universitetin e Tiranës, Universitetin e Korçës dhe Universitetin e Manastirit. Këta janë 3 partnerët tonë, të cilët do të jenë të pranishëm me përfaqësuesit e tyre, duke filluar që prej rektorit të Universitetit të Korçës dhe pastaj përfaqësuesit e tjerë edhe të universiteteve të tjera. Por punime kemi edhe nga universitetet që nuk kanë qenë në partneritet me ne, por që thjesht profesionistët të ndryshëm, të cilët ekspertët të cilët merren me fusha të caktuara janë të pranishëm. Të mos harroj të përmendim për shembull Universitetin e Evropës Juglindore të Maqedonisë, që po ashtu do të vijë me përfaqësuesit e tyre me punime shkencore, pastaj kemi të Universitetit të Prishtinës, po ashtu, të cilët do të paraqiten.
Kjo është faktikisht konferenca të cilën organizon Kolegji AB, jo vetëm këtë, por në përgjithësi të gjitha konferencat që organizohen nga Kolegji AB, gjithmonë rezultojnë me një pjesëmarrje të madhe të përfaqësuesve të universiteteve të ndryshme dhe të kolegjeve të ndryshme. Falë seriozitetit të punës që përpiqemi ta tregojmë dhe kuptohet falë mikpritjes të cilën e organizojmë pothuajse gjithmonë. Pra nuk jemi vetëm ne dy fakultetet të cilat po organizojmë konferencën në emër të Kolegjit AB, pothuajse çdo 2 muaj, 3 muaj në Kolegjin AB organizohet një konferencë e caktuar ndërkombëtare ose mund të jetë edhe e brendshme. Mos harroj të përmendi që në pranverë kemi pas edhe konferencën e studentëve, që do të thotë që konferencat tona, sidomos të gjuhës dhe të shkencave sociale të fakulteteve tona, nuk janë organizuar me qëllim të ofrimit të pjesëmarrjes, respektivisht krijimit të hapësirës vetëm për ekspertët e fushave. Përkundrazi, kemi lënë hapësirë që të marrin pjesë edhe studiues të rinj. Kjo nënkupton të vinë studentët të cilët kanë përfunduar studimet master, studentët të cilët janë në studime doktorale. Ata kuptohet nuk janë student, po fjala është që ende janë në proces studimi, sepse të gjithë kanë përfunduar fakultetet bazë, ose janë student kandidat doktoral, që do të thotë janë në nivelet më të larta të shkollimit të tyre, por emërtimin e tyre akademik kanë ende student. Megjithatë, kjo konferencë për cilën po flet dekania është quajtur konferencë studentore, dhe ne nuk kishim këtë konferencë vetëm për studentët tonë. Domethënë kishin student thujse nga gjithë bota, kishim me ta thënë drejtën edhe nga lindja e largët, po lemo nga Evropa, rajoni. Nisur nga përvojat paraprake, qoftë për këtë tip konferenci që po flasim sot, po ashtu edhe konferencat paraprake që ju përmendni, si e pritni rezultatet e ditës së sotme të këtij organizimi? Tani, në bazë të agjendës që ne kemi, në bazë të punimeve që faktikisht i kemi, ose edhe abstrakteve, në bazë të emrave që i kemi në agjendë, ne presim që të kemi një prurje të bollukshme, të kemi një debat bukur të mirë, të kemi sfida, patjetër, dhe unë besoj që do dalim shumë mirë. Kryesisht në fund të sesioneve, të secilit sesion, pas bisedave dhe diskutimeve që bëhen pas prezentimeve, kanë bëhet edhe përmbledhja e gjithë asaj që flitet brenda një sesioni të caktuar, që do të thotë presim se do të kemi rezultate të mira të konferencës dhe domosdoshmërisht në bazë të rezultateve dalin edhe rekomandimet se çfarë të bëhet më tutje, duke mos harruar që sot është dita e arsimit. Dëshirojmë që në emër të Kolegjit AB dhe në emrin tonë personal të urojmë të gjithë mësimdhënësve punë të mbarë të suksesshme, sepse të jesh mësimdhënës është edhe kënaqësi e jashtëzakonshme, por edhe një sfidë shumë e madhe me që kemi të bëjmë me gjeneratat e reja që gjithmonë na vinë. Edhe po din me na befasu. Urime juve dita mësimdhënësve, urime gjithë atyre, sepse është një datë për të shënuar, edhe kjo ndoshta është një shkak i mirë i kësaj bisede që ne bëjmë sot këtu në lidhje me konferencën që do të nisë sot në Kolegjin AB, konferenca e tretë ndërkombëtare në lingvistik, që do të fillojë nga ora? Fillon në orën 12 zyrtarisht. Në orën 11 kemi pritjen e përfaqësuesve mysafirëve të cilët kryejnë procedurat e regjistrimit, marrjes së dosjeve, respektivisht që kanë me agjendë me libër të abstrakteve ku janë të botuara abstraktet e punimeve të tyre, dhe që pastaj në fund të gjitha punimet do të botohen që ne quajmë Book of Proceedings, që ka të bëjë me një përmbledhje faktikisht të punimeve, duke mos harruar që Kolegji AB ka dhe revistën shkencore ndërkombëtare, thesis, e cila botohet 2 herë në vit, ka vëllimin e saj të pranverës dhe vëllimin e vjeshtës, dhe zakonisht aty pastaj botohen punimet të cilat të zgjidhen nga komisioni si punimet më të mira. Kjo do të ndodhë edhe kësaj radhe me punimet e kësaj konference. Unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj këtu sot. Ju dëshiroj suksese, punë të mbarë edhe në projekte tjera që i keni. Faleminderit që na ftuat. Faleminderit, miq të nderuar, kaq kishim sa i përket kësaj bisede.